Si mund të jetë themi rreziku që mund t'ju vijë nga kundërkandidati, pra Zokala Liti, që kërkon një mandat tjetër në komunën e Vitiz dhe a është shpërsuar themi gara mes dy taboreve, sidomos ditëve të fundit? Po ka pas një tendencë për ta shpërsu garën, edhe jo vetëm për ta shpërsu garën, po si duke pa rrezikun e humbjes, ai ka filluar të mobilizohet edhe ju e keni pas që ka pas një skenim të një rasti, madje u çuditë kur edhe dje ai del edhe thot që njeri është i dyshuar, në fakt njeri nuk është i dyshuar, ma është liru. Për në rast të tilla për kidnapim, për kidnapim. As për kidnapim, nëse do të ishte kidnapim, njeri nuk do të lirojë. A e shliru mrena afatit, do mënë, jo mrena afatit, po para afatit, ati filmi që ka ndonë 48 orë, e shliru mrena 24 orë me kërkim falje. Nëse do t'ishte për kidnapim, nuk do t'ishte liru. Nëse do t'ishte akuzuar, apo do t'ishte, nëse do t'ishte në hetimi për këtë punë. Mene që ka qenë orkestrim gjithë shka për të ndiku të rezultatit, e që fatmirësisht është këtu në bumerang, me gjitha të edhe vetëm momentin... Vetëm që u këtu bumerang me pasaj edhe kënë skenimi tjetëri mesajëve, apo jo? A u këtu bumerang? Dalja të rëmesajë, masë një është këtu në bumerang për arsye se... ajo... Bumerang daj vetëvendosis, pra, jo, sepse... bumerang daj... sepse po pretendohet që mesajët i ka inskenu vetëvendosis. Nuk mund të pretendohet dishka e tilë për vetëvendosis, unë mu imi garantu që ne nuk kemi gjesht në atë punë, edhe nuk do të merë është në bërë madhjime një meni gjatë tilë, po të dënim ne të fitojnë rezultatin në njërën që shëta kanë fitu për maherët, ne do të bënim edhe gjona tjera, gjithë se cili qytetarë aty në vitije dhe që ne nuk kemi bërë madhja asë një premtim individual për njerëzit, gjatë që atë e bojnë vazhdimësi. Ne nuk kemi bërë asë një akuzë... Premtim për punësime, për, apo qëfarë? Po, ato zakonisht bojnë oferta për punësimit njerëzve, ka raste edhe ku kanë prek edhe në rreth ngushtë, po them familjar, ku kanë tentu me i manipulu njerëzit edhe me kërku mbështetjen e tëne për mes punësimeve, si që unaj afat gjata, e që kur pytës së sa është kontrata afat gjata, të një vjeqare. Ne dim që kontrata afat gjata të nuk ka, ajo është ose është pak vizuar, me shërbime, po, zakonisht me shërbime dhe qanta. E kanë 6 muj, po manipulimi tila ato bëjnë vazhdimësi, edhe kanë bëjnë vazhdimësi. Kanë pas tendencë me gjitha formë, me na denigru, kanë disa portale cilat merën me lëlloj spekulimesh, me për ullje dignitetit tonë, ose talën me gjana elementare, qoftë e profesionalizmi. Shefi kabinetit dhe zyrtare pra LDK-s atje ka paralelinuar pa dinda jush. Ato kam thënë që e kam bërë. Sepse ka thënë se jo që ndrëni pra pa këtyre SMS-ve. Unë nuk mund të qëndrojmë bra pasi mezë, unë nuk do të isha dalë nëse nuk do të bëseja që atë e në të vërtejta, fillimisht. Edhe, mund më nejë që kjo është pjesa e lojë, ose tendenca atyre për të në friksu e për thonë që përnej të tërhiqemi. Nuk është se unë e kam akuzu dikon, kështu pa një argument, ato që kanë dalë, unë i kam kërku prokurisë që ata të merën seriëzisht me rastin, ata hajtojnë rastin. Po të këshim bo ne ato shkrimi, normalisht që ne do të këshim vizitu me i thamë prokurisë, se kjo do të krejtë pasaj bumerang të këni. Po ne kemi qenë shumë të rritu me rastin, madje unë për e thamë shumë sinqerisht, që në momentin që kanë dalë ato, edhe pëse personisht e kam ditë që e mund dykojnë rezultatin të në zgjedhur, asë që e kam mendu ato, asë që ka qenë e brenga imi kërësore. Brenga imi kërësore ka qenë qka nëse unë do t'isha në vendin e personit të apostrofuar në këtë rast ose të akuzuar. Kjo nuk i ka hi e Vitiz, kjo nuk i ka hi paskujt në Kosovë, nuk guxon njerit të lëshohet në gjana tila, edhe kjo nuk është rastishme. Aja që nga bërë mas shumë të të besoj, mas shumë se mesaj, e që e kemi ditë edhe maherët, është se pikrish një italioj është lujt edhe në zgjedhjet e kaluara. Një javë para zgjedhjes ka pas një aferë me foto me diçka ndaj kundër kandidatit të tij, ai ka pasur kandidatit tonë në atë kohë për televizjes, e që ka ndodhur pikrisht një javë para zgjedhjeve, pikrisht sikur tani. Ne kemi ditë qysh atëherë që kjo është një skenim, po derisa ka ndalë këto, ne nuk kemi ujtë me dalë me një farmirë me kritiku. Ne kemi pritë edhe prokurorin, kemi pritë edhe këto. Dalë e këtëre argumenteve, mas ne në ka bëtë që na me dalë. A ka vepru prokuroria diçka, a i një monë pytje jo personalisht? Jo, në nuk kemi pasë pëse monë. Mas ngritjes pa disë mund të ketë kërkes, po deri tash nuk kemi pasë thirje për me u përgjish të prokuroria për këtë punë.
Po, unë do shtë mërojnë edhe pak të kjo pjesa e lojës, thash, e ka bon maherët, në vazhdimësi ka vazhdu me bo, ka presion dhe i qytetarët vazhdu shumë, si dhe mas dhe atore që përnë administrat në arsim e në shëndëtësi, ka lojloj shpifje ose dezinformimit të njerëzve, për shumë është thonë që nëse arsim adhemi i vjenë kryetar, ka me mbyllë 5 shkolla. E gjithë cilë e dim se qysh është mira, qysh mbyllën shkollat e pse mbyllën shkollat. Ne nuk kemi, asë nuk e kemi diskutu këtë punë. Ka pas më dje kërkit. Ideja këtyre mbyllën shkollat dhe për shatra ku s'ka nxans. Po ku nuk ka nxans. Po ne nuk e kemi thonë asë një herë. Ka pas më dje kërkis për disa fshatarë që nëse sigurohet transporti ne do të ishim gjendje me i qunë nxans e diku tjetër për arsye se numri është i vogël. Po ne asë si kemi thonë ashtu, asë kështu. Ne po presim edhe do të shojmë zhjithë matë mirë. Po asë një herë nuk kemi përmenë në bilën shkollat. Ma dje ka shku me një fshat që është ku është shkollat por Shqipja ka thonë njëtë nxan. E që aty me gjatë numri është nxan të është mëj madhë edhe nuk asë që mendohet në bile e shkollar, po është një lojnë skenimi që ato dojnë bëjmë për të ullë rezultatët tonë. Ne kemi kritiku për shumë në njërën se qysh njerëzit punësohen për mes karitasit apo për mes kontrata në vepër, jo pse ata punësohen, po për shkakt mjërës se si mbajnë pen nga kryetari, atyre nuk i jepën kontratat regullta, po ata thjesht angazhohen për mes karitasit, madje ata nuk kanë asë kontrata. Ka pas vazhdimisht, ka pas edhe ankesa për atyre që përnë me karitasit, sepse a i ka të zinru që në moment që vjen kë ka me i nalë ato kontrata dhe ka me vazhdu, gjashtë së është të vërtit, nuk e këmë thonë asë njerë. Më mdhimin ata njerës që manë pengë për e këti kryetari për qëllime ti politike, do mënë aty në asë nuk e jepët kontrata regullt, asë nuk lijen të lirë që ata të gjeni kontrata se të punën diku tjetër, po manë pengë me këto kontrata, qëftë me kontrata për shqyblimit veçanta, ka njeri që me kontrata për shqyblimit veçanta ka vazhdu për 8 vite. Ne dim që ajë s'mon marë pare vazhdimisht, merë 6 mujë, jo, edhe kështu, ose dhe të rrët me shkum punë papages, ose dhe të rrët me një shpe. Nëmë kjo ka qenë qasja ti që e banë thjesht jo për t'i punësu njerëzit, po për t'i majtë penge, për t'i pasë si votus potencial ata edhe familjet të tëre. Kjo është e vërtita. Për ta përmbyllu pra këtë që është një skenime, me që kemi edhe shumë kohë për ta zhatë, pra ju përfundimisht i mohani, gjitha akuzat mohani se mund të jetë dikush i vetëvendosës në brapa këtyre SMS-ve që nga LDG-ja pretendojnë se janë gjitha shtu të inskenuar, pra të montuar? Ne jemi të sigur që ajo është inskenuar dhe është montuar nga kryetari dhe nga njerëz të tij. Unë thashtë nuk është rasti parë, unë për e sigurit që nuk është rasti parë këtë që ka parë. Ne njëjmë qasin e ti, nuk është se njëjmë vetëm ne, e njëjmë edhe ata që janë mrena. Edhe njerës të LDK-s, edhe njerës që punojnë afër ti, e din që ajo është në gjendje me i bo këto sene. Mu më vjen kesh që aj prapë edhe mas daljes prokuroris që i mohon ato akuzat, do më që thotë që nuk ka qenë ashtu, është nëru deklaratat 2-3 herë e vojzës, sigurisht e ka pas një presion për njerëzve ti, edhe mu më vjen shumë kesh që më duhet me folë rrët kësaj punë, ma dje, po jemi sigur që prapë atyre... Ose që është rast shumë i rëndë dhe shumë i dishëm me tentu me u përdor, në ka kush dhe qovët për qështje dëvotave? Unë për e garantoj që personalisht të arsim, nuk dhe ty janë garë nëse dhe dje se dhe ndodhë një gjona tila. Më vje shumë kesh, po me gjithë ato kënë njëri nuk më meritën, edhe arsye pëse unë jëmë garë, vazhdoj me qenë garë, vazhdoj me kërku më përshetje, është se kënë njëri nuk më meritën. Me këtë qasit që ka, kështu për hirë të opinionit, unë e për e thamë edhe këtu që unë më të jekëm pas një kërsnim maherët për dikuj, për i vlat një asambleisti, me mesajë edhe nuk kam dash me bëhë publik. Më ka ndodhë më njerë mas emisionit që kemi pas në... Tash, se vone? Jo, ka një avdy, pak mas roundit parë gjithorë. Edhe nuk e kam bërë publik. Asambleisti i cëllës partit, LDK-s? Asambleisti i LDK-s. Prej vlati, nuk do të dajë aty e në detaje. Ati i kam thonë që do të dërgaj në polisi, për nuk kam dash me asme tencinu situatën, edhe e kam majtë në shef të ka. Nuk e kemi të dërgaj mas emisionit për hirtë koreksis, po nuk kam dash me bërë publik. Qas mund të bëjmë publike? Jo, nuk do të dajë me bërë publike. Nuk do të dajë më marë me ta. Ma tjo nuk kam dash asme diskutu këtë pun, po përderi sa ashtu sepse jemi akuzun ashe përdoj me tensinu situatën, e sikur të kisha dash me tensinu situatën dhe të kisha shpol atë mesaj ma herët, të kisha që uosën polisi ose të... Po nuk është se friksona nga këto kërsnime boshe që vim për i tyre, se ne njojmë që ata nuk janë gjeni me bodi shka, po tjeshtë i përdorin këta si loj shantazi, po ne nuk vim për i tyre.